Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek dialogu i vazhdueshëm mes Kosovës dhe Serbisë, duke u fokusuar tek çështjet e diskutuara së fundi në Bruksel mes presidentit Aleksandar Vučić dhe kryeministrit Albin Kurti. Aty duket sikur nuk u ra asgjë dakord për sa i përket çështjes komplekse së asociacionit. Në emisionin e sotëm un kam kënaqësinë që të ftuar në lidhje direkte nga Beogradi të jetë njëri prej analistëve më të njohur serb, zoti Dušan Janjić. Zoti Janjić, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Ju lutem. Mr. Janjić, at the beginning I just wanted Zoti Janjić, fillimisht doja t'ju shprehja ngushëllimet për humbjen e jetës së qytetarëve serb në 2 vrasjet masive që ndodhen atje. Doja të filloja duke ju pyetur, çfarë mendoni pikërisht për këto 2 vrasje masive që ndodhen së fundmi në Serbi? Killings that took place in Serbia. Surely that's for regretting. But unfortunately we could say that is something what was expected. Sigurisht, kjo është e dhimbshme, por fatkeqësisht mund të themi që ishte diçka e pritshme. Jo ngjarjet konkrete, por dhuna dhe shumë e përhapur në shoqëri, në bisedimet politike. Ka pak zgjatime për shkak të krizës ekonomike, të trashëgimisë së viteve 90, të trashëgimisë së Covidit. Këtu përfshihen shumë aspekte psikologjike. Por në fund më e rëndësishmja është që atmosfera politike jo vetëm në Serbi, por edhe në rajon, edhe komunikimi i Serbisë me të tjerët është në nivelet më të larta të shtypjes dhe presionit. Gjithsesi shpresoj që të gjithë do të marrin mësim. Is really in the high level of suppression and oppression. And anyway, I am hoping that everybody will learn the lesson. That the lesson is, first of all, the government must to change something. Something is wrong in the kingdom of Serbia. Së pari, qeveria duhet të ndryshojë diçka. Diçka nuk shkon në mbretërinë e Serbisë. Duhet ndryshuar diçka. Do doja të shikoja që qeveria të futet në dialog për të kërkuar konsensus. Dhe në fund, politika e reciprocitetit do na vras të gjithëve neve në Kosovë dhe në Serbi. Duhet të fillojmë të flasim për normalizimin, të fillojmë vërtet të flasim për interesat e përbashkëta. Dhe mund të them që akoma në ditët e sotme nuk është normale dhe e lehtë të flasim për politikën dhe njerëzit e thjesht në Serbi janë shumë të shqetësuar për mbijetesën, po kërkojnë vërtet paqe dhe qëndrueshmëri. It is not normal and is not so easy to talk about politics and anything. People are really ordinary people in Belgrade are worried about really surviving and they are really looking for the peace. Mr. Janjić, so you are saying... Zoti Janjić, pra po thoni që këto janë incidente të izoluara, por njëkohësisht janë pjesë e një kulture, për një kulturë të caktuar e cila duhet çrënjosur nga shoqëria si e tërë? Surely that are isolated by the coincidence. The one, if you're looking the last 10 days before that and after that, you will see that... Sigurisht që janë të izoluara, por rastësia, nëse shikoni 10 ditët e fundit, para dhe pas, do të kuptoni se kishte diçka. Dakord, është një ndodhi tragjike në shkollë, por mund të ndodhë diku tjetër. Only one, psychological story is not something what could be done only in a family, because that school shooting. Për këtë arsye nuk është thjesht një histori psikologjike, nuk është diçka që mund të bëhet vetëm në familje, sepse të shtënat në shkollë I shënjestroi deri diku të gjitha familjet dhe vetë vendin. Kështu filluan të mendonin çfarë nuk shkon me ne. Gjithsesi, këto konflikte dhe viktima nuk do të kthehen më, por duhet të mësojmë të bashkëjetojmë me fëmijët tanë, me familjet tona, veçanërisht në politikë. Politika është një nga aspektet që përshkallëzon dhunën dhe fjalët me urrëtie. Ky është problemi. Escalating violation and hate speech. And that's the problem.
I see. Talking about politics, E kuptoj. Me qëra fjala tek politika zoti Janjic, doja t'ju pyesja rreth artikullit të publikuar nga New York Times, e cila e akuzoi rënd presidentin e Republikës së Serbisë Aleksandar Vučić për lidhje të forta me mafjen serbe dhe me një band kriminale, që sipas artikullit ai e përdor për përfitimet e tij politike. Çfarë mendoni ju për këtë artikull dhe a ka ai ndikim të fuqishëm në shoqërinë e Serbisë? a strong impact in the society of Serbia as such? That was one of the small, I'd say, gatherings or events which happened, and which announced that something is wrong in the communication between the Washington. Kjo ishte një nga ngjarjet apo më saktë ngjarjet e vogla le të themi që ndodhen. Të gjithë biem dakord që komunikimi mes Washingtonit dhe Beogradit ka një problem. Diçka nuk shkon te ky komunikim. Në këtë moment s'mund ta them çfarë fshihet pas për çfarë bëhet fjalë. Por ishte e qartë që të nesërmen pasi ndodhen të shtënat në shkollë, Vučić ishte njëkohësisht i ndarë mes shqetësimit për artikullin dhe incidentit ose tragjedisë. Gjithsesi në Serbi, njësoj si në Shqipëri, të gjithë dinë gjithçka. Dim gjithçka për klanet, për bandat. E dim që nuk u krijuan sot, kjo është trashëgimia e viteve 90. Tregtarët e drogës, bashkëpunimi, privatizimi u amorën parat. Në Serbi bëm një studim për fondin e vëllezërve Rockefeller, që përfshiu edhe Shqipërinë, për Ballkanin Perëndimor dhe lidhjet mes organizatave të rrezikshme etnike dhe terroriste. Gjetëm që ekstremistët, pra nacionalistët etnik, në luftë po e ushqejnë vërtet dhunën si mënyrë mbijetese. For Rockefeller Brothers Fund, which involved also Albania, for the Western Balkan, connection between the ethnic tensions, organized crime and terrorism. And we found that the extremism, what is the ethno-nationalism, what is the war, they are really feeding the violence as the way of surviving. But the problem is why that continued to... Por problemi është që kjo vazhdoi, dolën të dhëna për të cilat foli edhe ky artikull në 10 vitet e fundit. Është problem serioz, por ka diçka pas saj që mendoj se është mesazhi. Dim gjithçka për këtë dhe ky artikull ka pasur ndikim serioz në jetën politike. Tani shumë njerëz po thonë, ai ka marrë fund, duhet jap dorëheqjen, Vučić është kriminal. Por kemi edhe të tjerë që po llogaritin që do ta marrë postin prap, por fatkeqësisht shumë pak njerëz po mendojnë si do të kapërcejmë situatën. Si do të arrijmë në fundin e krimit organizuar dhe dhunës në Serbi. Kjo është lidhja me këto incidente ose tragjedi që ndodhen në fshatrat afër Beogradit dhe në shkolla. Serbia është në një moment kritik, për të mos thënë dramatik, por është edhe fillimi i krizës së sigurisë. Pyetja është, a është gati partia e Vučić dhe qeveria të përballen me situatën? Jam I sigurt që jo, kanë nevojë për të tjerët dhe duhet t'u hapin dyert të tjerëve. Really, we will... Serbia is a serious, how to say, moment. I will not say drama, but it's some kind of the beginning of security crisis. And question is really Vučić party and the government is ready to control the situation. I am sure that is not. They need the others, and they have to open the door to the others. I see. Mr. Janjic, E kuptoj. Zoti Janjic, doja t'ju pyesja rreth takimit që u realizua në Bruksel mes presidentit Vučić dhe kryeministrit Kurti, në praninë e zotërinjve Borrell dhe Lajçak. Si u ndjet ju pasi dëgjuat reagimet e të dyja palëve që e refuzuan njëri tjetrin sërish në Bruksel, në praninë e emisarëve të Bashkimit Evropian? Refused one another again in Brussels in the presence of the European Union. I have just one sentence as the methodological introduction to the direct answers. It's in my life, I spent a few decades, I think 5 decades, talking about the Kosovo with Albanians and others. Cooperating with... Kam vetëm një fjali, është metodologjia që I tkurr këto përgjigje të drejtë për drejta. Gjatë jetës sime kam kaluar disa dekada, 5 dekada besoj. Kam folur për Kosovën me shqiptarët dhe të tjerët, duke bashkëpunuar me amerikanët dhe të tjerët për këtë. Fatkeqësisht nuk isha aq I lumtur sa Lajçaku dhe të tjerët me historinë tonë. Do t'ju them që aso kohë edhe sot më shqetësojnë vetëm 2 gjëra. E para, sa gjatë do këmbgulin Vučić dhe Kurti në politikën e reciprocitetit.
Politika e rrezikshme. Shqetësimi im i dytë është boshllëku institucional i sigurisë në veriun e Kosovës. Kriza e sigurisë është e thellë. Mund të flasim për këtë lloj bisedash që unë i quaj manifestime komuniste. Janë gati të harxojnë kohën për të folur për detaje, për të ardhmen, për asociacionin e komunave serbe, por nëse Kurti nuk e kupton që pozicioni, nuk po flas për propozimet konkrete, po flas për pozicionin e komunitetit serb, nuk është si në çështjen e Kosovës, si në komunat bosnjake, pse? Është çështje statusi. Nëse Kosova do të njihej si një shtet i ri demokratik në Evropë, duhet të zgjidh problemin e këtij komuniteti shumicë, jo këtyre komuniteteve. It's not like in Kosovo case, like for example Bosnia community. Why? It's question of status. If Kosovo wants to be recognized or new democratic country in Europe, must to solve the problem of ruling community. Now it's not ruling and is Mr. Janjic, Mr. Kurti refused the proposal of the managing E kuptoj. group. Zoti Janjic, Zoti Kurti e refuzoi propozimin e grupit menaxhues sepse tha se është në shkelje totale të kushtetutës së Kosovës dhe bën thirrje të hapur për krijimin e një Republika Srpska në Kosovë. Ai propozoi diçka tjetër, një tjetër draft të përbërë nga 11 pika dhe unë jam i sigurt që ju e keni lexuar atë dhe bazuar mbi eksperiencën që ka Kroacia me komunat serbe brenda territorit të Republikës së Kroacisë. Personally, I will not spend 2 minutes to discuss what Kurti is proposing as new Communist manifest. Maybe we'll propose some history or short history of Communist Party of SSL. But the question is not constitution, not constitution. I was carefully reading Kosovo constitution. Personalisht nuk do të harxoja as 2 minuta për të diskutuar ç'po propozon Kurti. Është një manifestim i ri komunist. Ndoshta mund të paraqesim një histori të shkurtër të Partisë Komuniste, të Bashkimit Sovjetik, por çështja nuk është a është kushtetuese apo jo. E kam lexuar me kujdes Kushtetutën e Kosovës, e kam dëgjuar me vëmendje gjykatën kushtetuese dhe i di elementët. Nëse kushtetuta thotë se diçka nuk shkon me planin e Ahtisarit, do të zbatohet plani Ahtisari. Në planin e Ahtisari kemi asociacionin e komunave serbe. Historia me Republikën Srpska është që nga koha e Thaçit, tani po vdes, është një Republikë Srpska që po vdes atje. Dodik po humbet dhe bashkë me të edhe kjo ideja që po ndryshojmë me të tjera. Gjithsesi, çdo ditë serbët po ikin nga Kosova, nga Shqipëria dhe të tjerët. E di që do diskutojmë, do kalojmë kohë, ndërkohë edhe njerëzit do ikin pa problem. Jo, do të jetë problem sepse njerëzit po ikin. You will have the problem if the people will left. And finally, I think that association is not most important issue. The most important issue is the mutual debits. Në fund mendoj se asociacioni i komunave nuk është çështja më e rëndësishme. Më e rëndësishmja është borxhi i përbashkët, është ekonomia. Si do t'i zgjidhin të drejtat e pronës, si do t'i zgjidhim hallet e komuniteteve. Për mua përparësi ka bashkëpunimi mes njerëzve. Asociacioni i komunave është vetëm një model. Nuk jam pro këtij modeli, por është problemi im. E pranuan marrëveshjen e Brukselit dhe të Ohrit. Duhet ta zbatojnë tani. Pas kësaj, pas diskutimit e vendosin cila është e duhura. Nuk po këmbgulte asociacioni sepse nuk mjafton, por programet serioze të qeverisë së Kosovës janë vonuar. Si duan qeveritarët në Kosovë që të integrojnë serbët, jo vetëm nga veriu. Nuk kam parë asnjë program, vetëm një përpjekje nga qeveria e Thaçit. Ishte një zyrë që drejtonte programin, por nuk u zhvillua nga drejtuesi. Vetëm kjo ishte përpjekje serioze për integrim. Populli i Kosovës duhet të thotë nëse serbët janë fqinjet e tyre apo jo. Nëse duan t'i kenë si qytetar apo jo. And that was one office leading with the program which was not developed by Ibn Hisa. That was only one serious effort to integrate. Kosovo people has to say if Serbs are their neighbors or not, if they really want to have them as citizens or not.
Mr. Janic, Zoti Janic, shumë politikanë shqiptar dhe jo vetëm zoti Kurti nënvizojnë faktin se përfaqësuesit politik të komunave serbe në Kosovë drejtohen drejt për drejt nga Beogradi, sepse siç e përmendët edhe ju, plani Ahtisari dhe diskutimet për lloje të ndryshme asociacionesh që po propozohen, po i ofrojnë komunitetit serb shumë të drejta, ndoshta shumë më shumë se sa dhe vetë ata kanë dijeni se kanë. Pra, është tërësisht çështje e diskursit politik, apo jo? Political discussion again, I guess. I think everything could be discussed. That's true that the political representation of Serbs is really high. There's the guarantee by Kosovo Constitution and Ahtisari plan are really serious. Now we have to look what we have to do. Mendoj se ky diskutim është i drejtë, përfaqësimi politik i serbëve është shumë i lartë, edhe garancia nga kushtetuta e Kosovës dhe plani Ahtisari që janë shumë serioz. Tani duhet të shohim ç'duhet të bëjmë, por konkretisht duhet të ndajmë të bëjmë ndryshimin mes politikës serbe, politikës së Vučić. Vučić luajti vetëm një kartën e listës serbe. Ai ka krijuar plotësisht burimet dhe mbështetjen mediatike për të vrarë diversitetin politik, pluralizmin politik dhe pluralizmin partijak të serbëve. Kjo është dramë serioze. Kam folur me Vučić për këtë në 2015 dhe 2017. Prandaj, arsyeja pse po krijohen politika, sidomos në Kosovë jemi përpjekur të ngrem demokracinë mes komunave serbe. Dhe çka ndodhur? Serbia ka krijuar monopol dhe nga ana tjetër, do të tregojmë shumë konkret, personalisht e respektoj shumë Albin Kurtin dhe të tjerët nga 1997. E respektoj shumë, por politika e tij është e gabuar. From 1997. I really respect him, but his policy is wrong. Don't manipulate with the Rashić and other people. They are serious people. Rashić is one of the... Mos manipulo me Rashićin dhe të tjerët. Ata janë njerëz serioz. Rashić është një nga të preferuarit e mi pasi po lufton për demokraci. Njerëzit po luftojnë për demokraci, jo për kontrollin e policisë apo të tjerët. Ky është gabimi. Në këtë moment, çdo gjë bazohet e zbatimi me forcë. Nga ana tjetër, Kurti po kontrollon të gjithë paraushtarakët që ekzistojnë akoma në Kosovë. Pse janë në veri? Pse ka kaq shumë shpërthime bombash në makina? Duhet ta mendoj këtë. E di që amerikanët po përpiqen të bëjnë diçka. Shpresoj dhe jam optimist, por asociacioni i komunave është një çështje që do të ketë diskutime afatgjata. But association will be long-term talks. You mentioned Mr. Janic. Zoti Janic, ju përmendët pozicionin e Bashkimit Evropian ndaj doja t'ju pyesja specifikisht, sepse zoti Borrell, nga që është diplomat, pas takimit u shpreh. Ne diskutuam si t'i zbatojnë të dyja palët atë çka u vendos në Bruksel dhe në Ohër. Ai konsideroni ju shumë të vendosur në sjelljet e tyre emisarët ndërkombëtar për t'i zgjidhur problemet politike mes Kosovës dhe Serbisë? Kosova and Serbia? That is the secret of diplomacy and bureaucracy. We will discuss something, like in Titanic. We will try to have the better music, but don't to solve the serious problem. Lajçak and Borrell no capacity. Ky është sekreti i diplomacisë dhe burokracisë. Po diskutojmë diçka si te puna e Titanikut. Po përpiqemi të bëjmë muzikë, por jo të zgjidhim problemin. Lajçak dhe Borrell nuk kanë mundësi. Bashkimi Evropian e njeh konsensusin për të ardhmen mes amerikanëve. Në Londër nga njëra anë dhe Washingtoni nga ana tjetër, për çështjen thelbësore, paqe, siguri, asnjë konflikt armatosur në veri të Kosovës. Në lidhje me problemin e dytë, si dhe kur do t'i bashkohen Bashkimit Evropian të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, Serbia ka bërë një gabim historik, sepse politika e viteve 90 është ende e pranishme. Gabimi historik është që su fut në NATO. NATO është i afërt, e ardhmja evropiane mund të mos jetë. Borrell dhe të tjerët po flasin për çështjen e normalizimit në të ardhmen. Janë në spital, jo në jetën reale. Normalizimi duhet të rimëkëmbet. Pandemia e Covid nuk ka përfunduar dhe kam një shqetësim. Në këtë mënyrë, për pak muaj, Borrell, Lajçak dhe lojtarët vendas, Vučić dhe Kurti, do ta shkatërrojnë këtë politikë të normalizimit. Ky është shqetësimi im dhe jo se më pëlqen të mendoj negativisht. Pandemia is not finished by the talk. And my worry is that in this way, in the few months, Borrell, Lajçak and local players
Vučić could be ruined policy of normalization. That's my alarm. Not because I like the dark. Kuptoj. Përkundrazi, jam shumë optimist. E dini kush është pesimisti? Sot po e them. Është optimisti i mirë informuar. Jam optimist për të ardhmen e lidhjeve me serbëve dhe shqiptarëve. Nuk është e lehtë për Kurtin as për Vučić të korrigjojnë politikat, por duhet të hedhin hapat e para. It's not easy for Kurti, it's not easy for Vučić to correct the policy, but they must to make the first steps. Exactly, that is my question to you, Mr. Janjić. Pikërisht, kjo është edhe pyetja ime për ju, zoti Janjić, sepse shumë analistë politik në Kosovë nënvizojnë elementin se Vučić është shprehur gjithmonë. Nuk do ta njohim kurrë Republikën e Kosovës dhe së dyti, Kosova është ende pjesë e kushtetutës serbe. Ndoshta këtu është edhe burimi i të gjitha problemeve. Nëse Serbia do ta kishte njohur Republikën e Kosovës, atëherë do të ishte një vend më demokratik. Ndoshta do të ishte edhe më pranë integrimit evropian. A jeni ju dakord me këtë këndvështrim? Do you share this perspective? It's first of all, that's generally true. And the evil is in detail. If you're looking at European agreement, now Pristina-Belgrade. Përgjithsisht është e vërtet, marrëveshja është e tillë, por nëse shohim marrëveshjen evropiane mes Prishtinës dhe Beogradit, paktin për normalizim në marrëveshjen e Ohrit, problemi i njohjes është lënë pezull për momentin. Asociacioni i komunave është mënyra për ta ndaluar atë pezullim. Kuptoj. That is the problem among the analysts. Ky është problemi me analistët. Nuk mund ta kuptojnë që pozicioni dhe statusi i minoriteteve është i lidhur drejt për drejt. Shumë politikanë në Serbi, ose, mes shqiptarëve dhe amerikanëve, mendojnë se Serbia do ta këmbejë njohjen me asociacionin e komunave. Kjo është e gabuar. Në këtë moment kemi politikanët që janë protagonist dhe këta janë Vučić dhe Kurti. Ndoshta jo si Churchilli, por ne e njohim Churchillin. Nuk janë si ai, por këta njerëz kemi. Nëse maksimumi i tyre është të ulin tensionin për të kontrolluar karakterin e tyre reciprok dhe të përpiqen të hedhin hapin e parë. Hapi i parë është të përpiqen të rimëkëmbin dialogun e normalizimit. Para kësaj, duhet zgjidhur problemi i sigurisë institucionale. Është vërtet pasiguria. Tani veriu i Kosovës u paralizua nga diplomacia ruse, kur ndodhen incidentet me barrikadat. They have to solve the problem of institutional and security vacuum. Detail is insecurity. Now, north of Kosovo again became the paradise for Russian diplomacy. I said when that, incidents happened with the barricades on the north, later, that only Putin will be satisfied. Në veri, thash që vetëm Putin do kënaqej. Ai është shumë i kënaqur, dramën e re e ka ai në dorë tani, qoftë në Maltëzi, në veri të Kosovës apo në Serbi. Mos harroni që Serbia është në rrezik më të madh nga pretendimi rus për të destabilizuar Ballkanin perëndimor. Pretensions to destabilize the Western Balkan. Mr. Janjić, what do you make of the declaration? Zoti Janjić, çfarë mendoni për deklaratën e zotit Gabriel Escobar, i cili pas takimit në Bruksel u shpreh: Asociacioni i komunave serbe është nevojë, duhet realizuar në konformitet të plot me ligjet e Bashkimit Evropian dhe të dyja shtetet duhet të punojnë fort së bashku për të normalizuar marrëdhëniet mes tyre dhe së dyti të afrohen me integrimin evropian. Duket shumë e qartë, por zbatimi duket ekstremisht i vështirë. It is. I really appreciate E this. tillë është, ashtu është. E vlerësoj vërtet atë deklarat. Ndoshta sot po e kritikoj shumë Kurtin, por për diçka ka të drejtë. Duhet të mendojmë për autonominë, të drejtat kolektive të një minoriteti. E dim sistemin në Serbi. Në Serbi kemi Këshillin Kombëtar për komunitetin shqiptar. Pse mos të mendojmë së bashku? Albanian community. Why we are not thinking together about the Article 7 on agreement? Për kapitullin e artikullit 7 në marrëveshjen e asociacionit, pse e kemi ndarë këtë? Në këtë moment, mendoj se njerëzit në Serbi do të më vrasin. Jam më pranë pozicionit të Osmanit e me radhë, duhet të mendojmë më gjerë.
Cili është problemi i Kurtit dhe të tjerëve? S'kan qef ta pranojnë asociacionin, por çfarë është e gabuar me asociacionin në thelb? S'është asgjë tjetër veç se decentralizimi i pushtetit vendor dhe rruga që ky komunitet të ketë shkolla dhe fakultete. And how one local community could develop, for example, high schools and faculties. That's a central. No, they are worried about. Janë të shqetësuar për autonominë territoriale, zoti Janjić. Këtë shqetësim kanë. Nuk janë kundër arsimimit, shëndetit, bashkëpunimit të komunave serbe mes tyre. Janë të shqetësuar për shtetin si të tërë, pra janë të shqetësuar se mos sfidohet kushtetuta apo integriteti territorial i Republikës së Kosovës. Për këtë, ata janë të shqetësuar. Yeah, you said something better than me. I spent so many minutes. You said concretely, they are fighting for police and military control both sides on the north. That is drama. That is drama. Po, thatë diçka më mirë se unë. Unë fola shumë minuta, ju folët konkretisht. Po luftojnë për kontroll policor dhe ushtarak në veri të dyja palët. Kjo është dramatike. Nëse vazhdojnë të luftojnë për këtë, nëse duan të përforcojnë çdo palë, duhet t'u japin fund konflikteve të armatosura. Nuk po mendojnë për të dyja palët, pra integrimin e serbëve si komunitet dhe qytetar në Kosovë. Shoqëria është institucion qeveritar, por kjo është baza e dialogut të Brukselit, baza e normalizimit. Normalizimi nuk bazohet e largimi, por tek afrimi i njerëzve. Ky është momenti kyç, prandaj e thatë sakt. Po luftojnë vetëm për territor, jo për njerëzit, të dyja palët. I see. Mr. Janjić, I just wanted to E kuptoj. Zoti Janjić, doja të ndaja me ju një fjali të ambasadorit amerikan në Beograd, Christopher Hill, i cili është shprehur. Aspekti më i rëndësishëm që doli nga bisedimet në Ohër është se Serbia e ka përqafuar të ardhmen e saj europiane dhe ka një plan të qartë si t'ja arrijë. Duhet bërë më shumë punë në të ardhmen, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë këtu për të ndihmuar. Në fakt, nga intervista juaj, kuptova që keni më shumë besim tek amerikanët se sa tek qasja europiane. Çfarë prisni konkretisht të bëjnë amerikanët në këtë moment që duket vërtet shumë i rëndësishëm? At this particular time, which looks quite a crucial one. First of all, I'm really appreciating the statements of Hill. He is better in diplomacy than in tennis. Së pari i vlerësoj shumë deklaratat e zotit Hill. Ai është më i zoti në diplomaci se sa në tenis. Në tenis ka ndeshje, kurse diplomacia e tij jo. Dua të them që ka pika të sakta diskutimi, por është diplomat i zoti. Administrata amerikane po bën atë që duhet të bëj, por s'po e përfaqëson mjaftueshëm. Këtu është e pamundur të flasësh për ditë për një gjë. Së pari, mendoj se amerikanët po veprojnë sakt, po mbështetin komunikimin mes Ballkanit Perëndimor për ekonominë, energjinë dhe komuniteteve të tjera. Nuk ka rëndësi Ballkani i hapur, mini Schengeni, quajeni si të doni. Does not matter. Open Balkan, mini Schengen, you could call how you will like. Yeah. Po. European Union is against. You know, that's exactly. They are talking about the process I don't know, 200 years. That's first. Bashkimi Evropian është kundër. Ju e dini që kështu është. Po flasin për procesin prej 200 vjetësh. Pastaj, kush do ta kontrollojë sektorin energjetik, telefonat, zërin dhe ujërat në Ballkanin Perëndimor? Kjo është pikpamja amerikane. Së dyti, integrimi është euroatlantik, jo evropian. Mos harroni rastin e Serbisë me NATO-n. Military neutrality. It's really something what will ruin the Serbian budget, will be ruining the culture. Po. To living in the quiet peace with the neighbors. Do të përjashtohej nga NATO, e ashtu quajtura politike neutralitetit ushtarak po e shkatërron buxhetin serb. Po e shkatërron kulturën, marrëdhëniet e mira me fqinjët dhe në fund, Bashkimi Evropian është vërtet projekt afatgjat për anëtarësimin. Për këtë moment mund të them vetëm që amerikanët po përpiqen për mirë për ne, për një integrim më të shpejt, por nuk mund ta zbatojnë nëse nuk gjejnë kompromisin dhe mesazhin e përbashkët me Berlinin dhe Brukselin. Kjo është drama jon, plus pa harruar edhe Putin. And that's our drama. Plus, don't forget,
Putin. Okay, no, never. The other question is... Dakor, jo kur. Zoti Janjic, pyetja e radhës në lidhje me samitin që u zhvillua në Bruksel është se presidenti Vučić u shpreh, ose do të pranohet asociacioni, ose ky do të jetë fundi. Nga ana e tij, kryeministri Kurti nënvizoi. Ai është në shkelje të plotë të kushtetutës dhe ne nuk e pranojmë. Bashkimi Evropian ka në plan të organizojë një tjetër takim këtë radhë me kryenegociatorët në Bruksel. A prisni qëndrime të forta nga Bashkimi Evropian dhe Amerikanët përpara këtij samiti, sepse nëse negociatat dhe marrëveshja e Ohrit nuk do të jenë të suksesshme, ato mund të dështojnë edhe brenda këtij muaji. Basically, they are talking one thing for the public. Në thel po diskutojmë diçka për publikun, por po bëjnë diçka krejt tjetër, fatmirësisht. Prandaj besoj Hillit, kur tha se do t'i mbarojmë diskutimet për draftin. Në këtë moment, drafti sapo është prezantuar. Kurti mund të thotë ç'të dojë rreth ekipit menaxhues. Qeveria e Kosovës nuk e ka drejtuar atë ekip. Could say what he likes about the managing team. Kosovo government did not elected that team. Jo. They could not delete that team. That's the product of Brussels dialogue. Anyway, I say. Nuk mund ta fshin atë ekip. Ky është produkti i dialogut në Bruksel. Gjithsesi, thash që fatmirësisht nuk po luftojnë, por alarmi im është pse mendojnë që është mirë të luftojnë. Të fillojnë të mendojnë, siç e thash në fillim të bisedës son, fal Zotit, kjo nuk po ndodh në Kosovë. Por njerëzit janë shumë afër të fillojnë të mendojnë për paqen, për qëndrueshmërinë e paqes, jo për konfliktet. Kush është më i zgjuar, kush është më i këndshëm në paraqitje dhe kush do qeverisë apo diçka e tillë. Fatkeqësisht, s'kam arritur të shoh gatishmërinë politike në të dyja palët për të fshirë problemet. Nëse duan t'i sheshojnë, mendoj se të dyja palët po mendojnë për zgjedhjet e reja, jo për planin Ahtisari, jo për kushtetutën, jo për Lajçak dhe të tjerë. Ç'mund të bëjmë tani në grup? Ju lutem njerëz, organizoni zgjedhjet, është e vetmja rrugdalje. Really want to do that. I think that both sides are thinking on the new elections. Not about Ahtisaari plan, not about constitution, not about Lajçaks and others. Kuptoj. At this very moment, what in group could do? Please, people. Organizoni zgjedhjet në Kosovë dhe në Serbi, sidoqoftë do të bëhen këtë vit. The elections in North, in Kosovo, in Serbia. Anyway, they will come in this year. I see. Mr. Kuptoj. Zoti Dušan Janjic, faleminderit shumë për këndvështrimet tuaja rreth këtyre çështjeve vërtet delikate. I vlerësoj shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve dhe ndjekësve tuaj. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.